Profesor, ndërkohë në këtë periudhë kohe, deri në prishjen në 78-ën me kinezët, kemi spastrime të jashtëzakonshme në parti dhe kemi atë që thatë juve, shtrirjen e luftës së klasave edhe brenda radhëve të tija. Kemi grupin në ekonomi, kulturë, kemi në kulturë, kemi në ushtri, pastaj sëpata e tmerrshme që në ushtri. Po ta shikosh, do më thënë, shumë nga këta, këtu është Sadik Bekteshin, mos gaboj, i pari. Sadiku ishte me mustaqe, nuk... Atëherë, ky është një gjene një nga gjeneralët. Nuk besoj, ky është Spiro Shalsi, më duket i dyti, po Kadriu natyrisht me Beqirin. Po, Beqirin, me Mehmeti, këtë, Petriti, ky është Mihallaq Ziçishti dhe është Aranit Çela, do më thënë nuk është thjesht, do më thënë vetëm ushtarakët, po, nuk është grupi i gjeneralëve Por, ndër këta, më tepër se gjysma... Kishe Ito Çakën, mos harro Ito Çakën, që është dhe bashkëpatrioti im, nga Progonati, ushtarak shumë i zot, jashtëzakonisht me disa akademi të bëra në Bashkimin Sovjetik, e gjeneral të tjerë, Raman Perllaku, Raman Perllaku, Muhamet Prodani, Muhamet Prodani, pa tjetër, kemi shumë generalit që bën ushtrinë, që bën ushtrinë tonë, një ushtri një tankeve Abaz, si e ke Fejzo. Abaz Fejzo, generali tankeve, i armës tankiste. Pra, po thuaj se gjithë grupi gjeneralve u kalua në Satër. Pastaj kemi Theodosin, Këllezin, Ngjelën, edhe këta një grupi ekonomik, këta ishin, madje këta ishin më përpara akoma se sa ushtarakët. Ushtarakët qenë 74-ën, këta qenë 73-shin. Nga se erdhi e gjithë kjo? E, se nga se erdhi. Ja dhe kjo duhet... Asnjë s'e ka studiuar. Edhe kjo duhet... Ç'ishte gjithë ky tërbim? Ca thonë Dëgjo, që e bëri për t'i hapur rrugë Ramiz Alisë. Po unë mendoj që Ramizi ende nuk ishte në target në atë kohë. Ca thonë që u trëmb mbas rënies së infarktit. Mirë po, po thuaj se shfarosi gjithë plejadën që e kishte prurë ekonominë shqiptare dhe shtetin shqiptar në atë fazë. Po. Tani, çfarë ndodhi? Ajo sëmundja që një arsye fiziologjike që nxiret, pa dyshim, ai kaloi sëmundje të rëndë, por ka një histori që unë e kam dëgjuar nga gojë të besueshme, që atëherë që në 81-shi ka qenë, për ngjarjen e 73-shit, kur u smur Enveri rënd, edhe ishte e vërtet, u mblodh byroja se ishte shumë, shumë keq, shumë rënd. Edhe u mblodh byroja dhe mori fjalën Mehmeti, i pari, sigurisht. Mehmeti që i vetmi që kish drejt edhe ta vizitonte, edhe në atë gjendje shkonte vizitonte. Dhe njifte edhe kartelën e tij mjekësore, kishte drejt që ta dinte, edhe e merr fjalën, thotë, gjendja është vërtet, është serioze, thotë, po ne mendojmë, thotë, kemi thirrur mjekët më të mirë dhe që Enveri do ta kalojë këtë vështirësi dhe do ta... Thuhet që mas tij e mori fjalën Beqiri. Mirë po, tani, se këto janë, midis tyre ka pas përplasje, nuk kanë qenë kështu të bashkuar, siç i shohim këtu, ja, këtu rrezik ka pasur midis tyre që kanë pas dialektikën e marrëdhënieve të veta që Beqiri thoshin që kishte marrëdhënie të mira, shumë të mira me Hysniun. Me Mehmetin s'i kishte të mira. Edhe kjo edhe është konfirmuar kështu pak a shumë. Dhe Beqiri çohet dhe të gjithë menduan tani që filloi të flasë, do me thënë që gjendja e vështirë, por ne mendojmë, tha, që partia gjithsesi ka, tha, birin e dashur të saj, krahun e djathtë, shokut Enver, të gjithë prisnin që të thoshte Hysni Kapo. Hysni Kapo. Ai tha, Mehmet Shehu. Do me thënë një xhentiles që Mehmetit s'i pëlqeu dhe iu duk e tepërt, ndoshta e mori si provokim, fakti është që mas asaj shkoi të informoj Enverin në shtëpi për byron, për mbledhjen, e kupton, e pyet ai, kish marrë diçka veten, kështu siç tregojnë, edhe i tha si shkoi, i thoi shumë mirë, i tha ky shkoi mbledhja, po më bëri përshtypje që kështu, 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 foli. Beqiri, domethënë. Mund të jetë kjo një që ai ka pas në një shkëndi këtu tani që këtu janë krijuar grupazhe pa ikur unë akoma, ë, dhe po shihet pasardhësi. Mm -hmm. Po diskutohet për pasardhësin. Mundet që kjo të ketë kushtëzuar sjelljet e tij mbasi e mori veten, domethënë. Mm -hmm. Nga 73-shi e e tutje. Mundet tjetra që Mehmetit me sa duket nuk donte t'ia linte. Mehmeti ishte autoritet, domethënë që ishte i padiskutueshëm. Dhe fakti që është që vetëvrasja e Mehmetit i dha fund sistemit, ai qe fundi për mua, që 81-shi Jam dakord me ju. Edhe Enver Hoxha fizikisht mbas Edhe fizikisht se mori veten, domethënë dhe u hoq zvarrë, si thua, deri në 85-ën, pastaj edhe Ramizi ç'mund të bënte, nuk ishte, të themi, s'kish as vendimmarrjen dhe ashpërsinë, të themi, të të Enverit për të vendosur e për ta shu, kështu që ë nuk donte duket t'ia linte Mehmetit dhe e goditi si të thuash, ndoshta në fillim i hoqi ata krahët kryesorë, mbështetjet, ca ushtarakë që Kjo është ndër fotot e fundit, me sa di unë që ishin bashkë këta. Jo ndër fundit, po janë vitet e fundit. Ke, nuk besoj të jetë e kongresi i fundit, se në kongresin e fundit po. as nuk shiheshin, siç thuhet, nuk flisnin. Se ndërkohë ishte, kish lindur problemi i djalit Mehmetit, i fejesës. Megjithatë të dy nxijnë këtu. E, shiko, fundi kështu është, mua më kujtohet kujtimet e kësaj vajzës së Stalinit, Svetllanës. E, ajo tregon momentin e fundit, kur në shtratin e, e vdekjes Stalinit, thotë ishte, domethënë, symbyllur edhe në një moment, tha, sikur u përmend, hapi sytë, dhe i hodhi një sy të egër, thotë ajo, të gjithë atyre që e rrethonin, që ishin gjithë anëtarët e byrosë, dhe një sy të egër dhe mosbesimi, edhe mosbesimi, domethënë, që kujt po ja lë tani. Mm -hmm. E kjo në këto sistemet, kështu është, kur Ashtu. nuk ke besim kujt do ja lësh, kur je në momentin. Ndoshta ke Mehmeti i trëmbej se kam pas edhe me Mehmetin. Mehmeti linte kokën për Enverin, as diskutohet, e ka dhënë prova për këtë, edhe ky e ka vlerësuar Enveri. Por ka pas sjellje të ashpra të kohës luftës, për shembull, të, për cilat Komiteti Qendror e ka kritikuar Mehmetin. Mm -hmm. Apo jo. Apo fronti, kryesia e frontit e ka kritikuar për ndonjë ekzekutim, për ndonjë sjellje të ashpër, qoftë për atë kolonën Gamuçi që thonë, një kolonë me karabinierë italianë që u zunë dhe u, u, u vranë, aty nuk kishte, s'ishte Mehmeti, ishin të tjerë, që madje thuhet që Mugosha e ka urdhëruar atë gjë, por që ishin, i ngeleshin në kurriz, si thuash, Mehmetit si komandant i brigadës parë, Edhe sjellje të tjera të të ashpra dhe edhe në që i kishte Mehmeti, kujtosh takimin me Krushovin, Enveri, Mehmeti dhe Krushovi, kur i në 61-shin në Moskë, kur i flet ashpër Mehmeti Krushovit. Po. I thot ca fjalë të rënda, e Krushovi thot, ku t'i fus ato fjalë që më the? Edhe i tha fjalën e fundit. Futi në xhep. Futi në xhep. I ka thënë ndryshe, po nejse. Kështu, a, nuk e di. Po. Ne kështu e kemi lexuar në format politike të Po, tonat. S'ishte aq i edukuar Mehmeti. e nuk e besoj, jo, Krushovit. Okay. Ketë shkuar deri aty, nuk e besoj, domethënë futi në xhep, ka ardhur fjala e parë që e ka thënë, po ishte kështu i karakterit të rrëmbyer, Kjo fjalë s'kish pse thuhej se je tani je drejtues e. Ju mendoni që Mehmet Shehun e vrau e shtyu drejt vrasjes kjo pak rëndësi ka është teknikalitet i i gjithë në një luftë për pushtet sepse njerëzit e pushtetshëm veprojnë në mënyra të tjera në qoftë se Mehmeti e pa që po i ngushtohej laku Unë a u vra a u vetvra kjo është pak e jo, rëndësishme. Vrarë vrarë nuk e besoj. Nuk e besoj se ai ka lënë dhe një letër që shkruan me qetësi, duket një letër me qetësi, që një lloj testamenti. Të cilën nën, kam bërë dhe të tjerë të tilla, po i kam bërë nën presion. E kupton? Po. Edhe të burgosur tjerë politike që kanë bërë, s'kishin ç'bënin. Mehmeti s'e bënte atë gjë, s'ishte natyra që e bënte. Mehmeti u fye rëndë e para e punës, ishte njeri me me sedër, me autoritet. Ku kishte si Mehmeti në të gjithë udhëheqjen e kampit socialist, po themi, po edhe në perëndim, ku kishe ti njeri me pesë gjuhë të huaja? Njeri me pesë gjuhë të huaja, luftëtar i Spanjës. Me luftëtar i Spanjës që 20 vjeç, do me me një thirrje të brendshme për, domethënë, po themi revolucionar profesionist. Që shkon në Spanjë, lufton e vrit. Gati anarkist. Ngriti brigadën e parë që vetë e kam dëgjuar unë me veshët e mi nga ballistë të vjetër në moshë të madhe që Ajo na mori në qafë, brigada e parë. Edhe në kujtim të oficerëve gjermanë thonë që ishte banda më e pregatitur dhe më e rrezikshme. Pa dyshim, domethënë, ki.